Këtë fundjavë mbyllet kampionati kombëtar I futbollit për kategorinë e dytë, ku pjesë e këtij aktiviteti këtë sezon ishte edhe skuadra e dytë e qytetit Teuta B. Kjo skuadër është pjesë e futboll klub Teutës, në cilën aktivizohen kryesisht futbollistë ardhur nga ekipet zinxhir të saj. Aktualisht skuadra drejtohet nga dy emrat e njohur të futbollit dursak, Artur Legbello dhe Niko Jani. Teuta B është një skuadër e re, pa shumë eksperiencë, por që sa vjen dhe konsolidohet, ndonë se me një paraqitje jo shumë pozitive këtë kampionat, ku një javë para mbylljes renditet e 11-ta mes 13 skuadrave pjesëmarrëse. Për televizionin Adrianet, trajneri Artur Legbello flet për grupin e futbollistëve në dispozicion dhe të ardhmen e kësaj skuadre. Mendoj sepse po punohet mirë këtë vit me pak oscilacione në ecurinë e saj. Megjithatë, Teuta B tash është konsoliduar, ka ardhur në një stad që arritëm që ne të mbijetojmë në kategorinë, ndihmës klubit ne nuk I mohim. Gjithmonë na kanë ndëtur afër derisa kaluam këtë krizë. Jemi në gjendje të mirë edhe në moral. Sot jemi thjesht në një stërvitje shkryse e lehtë mbasi ndeshjen e kemi ditën e premte dhe mbyllet kampionati me Partizanin. Gjë që unë I kam motivuar djemt për kënaqësinë e tyre ta fitojnë këtë ndeshje, sepse I shërben mbi të gjithë mentalitetit fitues. Do të thosha që ka shumë për të bërë te Teuta B. E thash pak më parë, vitin tjetër do të jetë një skemë re, do të jetë më serioze puna në Teutën B, do të ketë më dëshirë për të luajtur, do të ketë më pasion, sepse e tham, stacionimi I gjithë ecurisë akademisë është Teuta B dhe ekipi parë. Dhe ky mentalitet do të shpërbëhet në gjithë akademinë. Përballë Teutës B në këtë javë të fundit të kampionatit do të jetë Partizani B. Sfidë kjo e cila do të zhvillohet ditën e premte. Pavarësisht rezultatit në këtë përballje, Teuta B nuk rrezikohet duke lënë pas vetes dy skuadra, Skraparin dhe Olimpikun. Për shkak edhe të numrit të lartë të skuadrave pjesëmarrëse, kategoria e dytë është ndarë në dy grupe me nga 12 skuadra secili. Korabi në grupin A dhe Gramshi në grupin B kanë siguruar vendet e para dhe sezonin e ardhshëm do të luajnë një kategori më lartë. Do të jenë pikërisht këto dy skuadra që vetëm pas pak ditësh do të diskutojnë mes tyre titullin kampion të kategorisë së dytë për këtë sezon futbollistik.